Nëse pyetin meshkujt si çfarë pëlqejnë të shohin të veshur në një grua, ata me siguri do të thonë me shaka, asgjë. Por burrat dihet se janë gjinia vizuale dhe jo vetëm që vërejnë ato që veshin gratë, por nxjerrin përfundime edhe për ju nga mënyra se si visheni. Atëherë, çfarë në të vërtetë duan burrat të shohin të veshur te gratë? Të tregohen disa pjesë të lëkurës. Këmbët, supet, qafën dhe krahët, meshkujt duan të shohin lëkurën. Dhe shumica e tyre pëlqejnë fundet sepse duan të shohin këmbët. Edhe pse xhinset janë një zgjidhje shumë e mirë, nëse ke zgjidhje edhe të duket bukur, shko edhe me bluzë. Trego disa forma. Veshjet që duhet të zgjedhësh duhet të jenë edhe sipas linjave. Pra të tregojnë pak bel, por edhe disa forma. Mos vish bluza të gjëra ose xhinse boyfriend. Mundohu të tregosh se trupi i fshehur në një pëlhur është një trup i bukur dhe me linja, por mos u ekspozoni tepër. Nëse do vërtet që një mashkull para teje të filloj të mbaj gjallë fantazinë, atëherë bëj kujdes me zhveshjen. Është një fije shumë e hollë mes të qenit provokuese dhe të qenit seksi. Mos përdor veshje të komplikuara. Meshkujt nuk e kuptojnë botën e fashionit. Fillo me një veshje të thjeshtë që tregon siluetën dhe ruaje për më vonë stilin si fashioniste. Ji e sigurt me veshjen, mos e humb veten. Nëse nuk je e sigurt për një veshje, atëherë ndryshoje. Nëse e zeza të jep gjithmonë siguri, atë vish. Nëse je një vajzë që të pëlqen të ndjekësh modën, atëherë tregon ngjyrat. Patjetër që dëshiron të tregosh më të mirën e vetes, por nëse veshja nuk të jep siguri, atëherë këtu ka problem. Për kuriozitete si këto dhe shumë më tej, mos harroni të bëni subscribe kanalin Gota News në kanalin tonë.